gjermanët. Kombin sërb ka nis me kriju rusët dhe gjermanët, por jen, gjermanët jenë dalë piloje dhe anglesët e francesët kanë hise, dhe më thonë. Në kombin sërb, gjermanët dhe anglesët kanë hise në Europë. Kombin shqiptarë e kanë kriju gjermanët dhe anglesët. Është fatkesi që në tekste, dhe më thonë, shkollorët edhe në libra tonë të historisë, ma dje dhe në kompë tona me qiteli, e më bëjmë këtë versione në Verhojës, ku dy konferencët, Kongresi i Berlinit dhe konferenca e Londrës, që në kanë kriju njëve si kompë, ne i shojmë. Ne i thëmë, në kanë cëptu, në kanë bënë. Në fakt, ata në kanë dihmu me dalë. Edhe këto janë edhe Bismarku, edhe Edward Grey, ministri i jashtëm anglez, janë, që me thonë, prinder të kombi shqiptarë. Edhe në ishoj mas shumë të, në për tekste tonat historisë. Gjermanët dhe anglez janë pra protektorët, janë kryust e kombit shqiptarë. Në dy luftrat, pse në dy luftrat botërore Shqipëria ka pësu? Sepse protektorët e kombit sërb edhe të kombit grek, rusët, gjermanët, anglezët, në rusët, francezët, anglezët, ishin në një blok. Madje në blokun që i fitoj të dy luftrat botërore. Edhe luftën e parë dhe luftën e dytë. Kurse ne gjatë luftës parë dhe luftës dytë botërore, i kishëm protektorët tonë, ata që ne kanë kriju neve si kom, i kishëm në dy tabore të ndryshme, në që luftu ndër mjet veti. Gjermanët dhe anglezët ishin në luftë, edhe në luftën e parë botërore dhe në luftën e dytë. Dhe ne, do më thonë, në të dy luftët u përcaktum për gjermanët. U përcaktum me humsin. Përse? Ka qenë pak e, po më dojë kuptushme kjo, sepse anglezët kishin hise edhe tek sërbët edhe tek greket, kurse gjermanët kishin hise veç të bulgarët, nuk kishin hise të sërbët edhe tek greket. Dhe kjo, po më dojë, ka qenë fatale për neve, për fatin mas luftës parë botërore, mas luftës dytë botërore. Kurse luftën e fundit, ato të vitit 1999, e fitum. Pse? Sepse protektorët e kombit sërb ishin luftë më zveti. Francezët edhe anglezët në njënë, ndërsa rusët në anën tjetër. Dhe sërbët u përcaktuan për ata që e humbën luftën, për rusët. Kurse ne nuk e kishim problem, sepse kishim edhe gjermanët, edhe anglezët, edhe amerikanët, edhe francezët, edhe më nëmën të gjithë ta i kishim në honën tonë dhe naturisht që dolim fituës. Por, kjo është më rëndësi edhe dhe më thonë kush janë hisedarë përveç gjermanëve angleze, harrohemi përmend edhe turqët, edhe kombi turk është protektor i kombi tonë. Edhe ata janë, dhe më thonë, janë në prandë, kur bëhet politika jashtme, kur bëhet vizioni një kombi, duhet me pasë parasysh ato. Natyrisht, na duhet bëjmë përpjekje që të kemë raporte marrëdhënie mira edhe me kinezë, edhe me japonezë, edhe me rusë, edhe me sërbë, edhe me të gjithë. Por, duhet ta dim, gjithmonë duhet ta dim se kush na ka kriju neve si kombi. Kush janë, dhe më thonë, prindrit tonë politik, ta quajmë ashtu. Edhe, dhe më thonë, në këtë, kush janë, dhe më thonë, protektorët e kombit kosovarë? Janë gjermanët, anglezët, francezët, amerikanët, natyrisht, në ratë parë, turqit, kështu që në këtë nuk duhet të harrojmë. Si do që ti bëjmë politikat që të zhvillojmë marrëdhënie me Rusinë, me Kinën, me Serbinë, me Kroacinë, me të, na duhet të kemë parasysh. Ne duhet, kur kemë parasysh, në më kur i bëjmë këto politika, kur nuk duhet me heqë këta nga mendja, sikur që nuk i heqim nga mendja kur kryojmë miq dhe shëshri, nuk duhet të harrojmë ka ne kemë nane, babë dhe ka ne kemë vla.
Më faleminderit shumë Mehmet për. Faleminderit. Atëherë besoj se ky është fundi. Unë edhe një herë në emër të Nezmedinit, po edhe në emër të tim, ju falenderoj shumë që keni ndarë këtë kohë të çmuar për të qenë pjesëmarrës të këtij promovimi dinjitoz. E po ashtu autorit në emër të juaj i dëshiroj punë dhe sukses akoma më të madh në të ardhmen. Ju faleminderit.